Territori I Kosovës për ditën e Enjte parashikohet të përshkohet nga një moti I paqëndrueshëm. Marrëshje shiu që do të përshkojnë të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 2 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 12 gradë Celsius. Era do të shfryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësim mesatare 1.4 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovic, 4-10 gradë Celsius. Podujev, 4-7 gradë. Skënderaj, 4-11 gradë. Pej, 5-11 gradë. Prishtinë, 4-9 gradë. Gjakov, 6-11 gradë. Malishev, 4-11 gradë. Gjilan, 2-10 gradë. Ferizaj, 4-10 gradë. Kalçanek, 3-11 gradë. Prizren, 4-12 gradë Celsius.